Çfarë mesazhi ke për Tinën që është në burg? Do e mbështesësh, nuk do e mbështesësh? Cili është mesazhi jot? Si burri tashmë? More, unë de facto unë ta mbështes, se derisa unë e kam marrë për grua, unë do ta mbështes. Se kjo gjë nuk është e vërtetë. Nuk është e vërtetë, nuk është e vërtetë. Se mua ma ka thënë edhe ma ka sqaruar që nuk është e vërtetë. Edhe unë jam nisim besimi. Do t'i gjendrosh ti besimi deri në fund? Po. Me Tinën pasi sqarohet situata, edhe kur dal nga burgu. Po. Pretendoni të bëhesh një bëni me fëmijët? Po. Ë? Po. E keni menduar, keni folur me njëri tjetrin për këtë pjesën që të bëni me fëmijë? Po. Pra, në çdo lloj rrethane ti do ta mbështesësh Tinën. Unë do ta mbështes, për drejtën që ajo thot, për drejtën unë do ta mbështes. Me sa të kem mundësi unë do ta mbështes.